Mirëmëngjes, mirë se vini në ABC-n e mëngjesit në vigjilje të kshnellave, të krishtlindjeve, krishtendellave. Mirëmëngjes, Sibora. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithëve. Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithëve. Mrekullim, mrekullim. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, të gjithëve. Jo, të gjithëve, pa tjetër se në këtë rast kemi një autobus me vete, po... E kemë... Me tek person. Ti e gatuan bukën në shtëpi? Gatuaj. Gatuaj, bukë. Bukën e kam gatuar gjatë periudës e karantinës. Fantastike, fantastike. Do me thënë, basi e bën brumin, do të alesh një kohë që të vijë, apo jo? Pa tjetër. Që të fryet. Ashtu e bërë sot? Pa. Po, unë nuk jam lë mjaftushëm të fryem. Jo, jo, koma ko. Do me ti do vijë shta mama në nga prillit. Syzet më simbaj këtu, e thamë. Po, shumë mirë të fryet. Nese, nuk mund të jemi gjithë me syzet në program. Si Bora, si e sot? Mirë, falim dherit, ju si u gdhit. Okej, mos haroj që këtë program shiet edhe në Kosovë. Dhe nuk është se kjo shpreje... Këtë dhirjen si e ka në Kosovë? E, dhe më thënë, me këtë shpreje me kanë vënë loj, nuk e di se sa. Se, mos ka një kuptim tjetër? Negativ? Pak më fiziologjik se sa me ndonë ti, si kuptim. Por, me që kemi audiencën tonë të përgushtuar të Kosovës, dhe mund të themi mirëmëngjes... Mirëmëngjes, vëllezër dhe motra kosovare. Si ka ardhur dita, gjërat si natyre, do të thënë, po si u gdhive, jo dhe aq. Me futbollin ti mirë marrdhënit, besoj, apo jo? Tani, ju e dini që unë konkuroj Gjergj Çarçanin, këtu kokë më kokë në ABC. Oh? Po, për një urit e mija në botën e futbollit. Aha. Dhe më në Gjergj Çarçanin ku është të kohë? Do visë shpejti. Është karantinuar Gjergj Çarçanin, apo jo? Duhet a këtë mbaruar, besoj, periudën 2 javë. Rivalët i ngjitën Covidin, që mos të dilte në transmetim. Konkurenca, dëmën e ka dëmëtur. Po kështë e drejton programin e sportit? Êshtë pauzë, po përse thionë, duflej këtë javë që vjenë. A, do vi, do i helmoj atë ati, që ka afer, e këmëto, e këmëto. Nese, Gjertit i uroj me shërin, është asimptomatik, dëmën me thënë atë që është, dëmën. Shta simptomatikë, paga shumë si Lacio që humë gjithmonë. Ma shqipëroni pak të respekt kërës do të rrëmur dhe pjesa e... Me mi, ishte, po, vetëm që e merte, fillim ishte a gollë dhe trekënç, ishte a gollë dhe trekënç, e merte me... Ka vëzhlujë. O, që farë gollë jashtë. Po, që e u, si kome e... Kjo ndeshe e transmitoj vetëm në Shkodër, apo? Nuk e di. Ishte shumë originale, ishte fikë, do më thënë, jo komentator, pa si ata tifoza që e ndjenjë dhe përfshien. Atere, Gjergj Çarçani i pushuar nga puna. Apo s'komentor, me një shikim, të zveshës kemë. Dhe jo vetëm tje përdur, po nuk pyet, je i martuar me 5 dhe i njështë kërë amaj. Dhe me thënë, thotë të gjvishu dhe njerëzit gjvishen, në gjitha. Jo, e dëgjojnë, se kjo është e pra. E dëgjojnë, direk. Dhe më binden. Po, pra. Më binden, më përullen. Po, pra. Më përullen, tani. Mos e exagerojnë. Në regullë. Ka njërës e fjallën për dëftuarin e djeshëm, Agimin nga Kosova. Djesi, Agimin, më pas intervjistin nuk më thajgje, nuk ngelli këshu, nuk ikse ngelli hati. Po, statyse më tha mua. Jo, Agimin, pas intervjistin, si të mas momentit e urdhuruar, që zhvishu, pati një hematom në sy, bas shorte e ishte pari intervjistin. Nuk merë më pjesë në Guinness. Po. Në emisionin ton njerë. Jo, vetëm në emisionin, do e që dorë nga jeta publikë. Agim, zhvishu. Agim, zhvishu. Zhvishu. Jevi, tani, se duham qik performancën live. Ka veshur shumë bluza, ka mështypjen pikërisht për t'i hequr gjitha një nga një. Ua, e hoqi. Jepi, Agim, mos më të... A, fanilën, do e heqit dhe do e veshi. Më doa se të zhvishe i gjithi. Okej, dhe më thënë, po, Agimi është duket më serios se sa e ke menduar ti. U më doa se të zhvishe shë i gjithi. Vishu, Berti, vishu. Duhet të mbaroj me zhë. Më përqërë shumë reagimi i Agimit. Momentin që në fund, basi mbaroj performansën dhe i them, që me dohe se ti do zhvishe i gjithi dhe i që ishte.
U mundova, tha, unë të dëgjova, u zhvesha disi, po ju wish. A gjenë ndëronë që këtë moment jetës ti ta bëj skip. Po kusht të lëse? Albani do zhvishet, jo. Aman jo. Nëse i bet urdri... Më thoni se një për cilë e gishtë ashe kam, unë si e doni. O, zotë, më thëmë nejse. Albani ka një gjashmëri me një personaj të kinemas. Me pandën? Po, po, kemi disa, për shumëll... Ja, pra që pas ka disa opcione. Më në Sibora, i një gjanë, si ishte i shpendi që të vendosëm dikur? Qafkës. Qafkës. Albani, dikuj tjetër. Dijoj me të ftuarit special të këtij emisioni. Ekskluziv, ekskluziv. Ekskluzivisht, për herë të parë, zonja dhe zotri në ekranet shqiptare, nuk është parë, nuk është dëgjuar, që të jeti pranishëm... Shreku. Po të isha e shilë dhe mund të gjasoja, të pak të përga format po njëherë. Po jam pak më simpatik, du të pranosh të gjë. Ose mund të thuash versioni Shrekut kër bëhet prinz. Unë nuk e ti mua Shreku më pëlqen më tepër se ty Alban, mos të ngjelet. Nuk ka shqyrë që ti mendon kështu. Po ti si mendon? Unë mendoj që jam Fiona. Okej. Apo si shte kjo? Se Fiona është që pres me dy... Thik me dy presa. Pres me dy thika. Në fakt, në fakt. Në jetën e vërtet, Shreku martohet me Fionën. Sot po, me Fionën po. Në fakt, sot Fiona i takon në Rominës se i ka flok të kuqe. Se princes Fiona është me flok të kuqe. Po, vetëm versioni i ditës, jo natën, oke? Të shi ditën ndryshe, natën ndryshe është taj versioni Fionës. Me gjithë, Bora është me shqetsuara, sepse të edhi që Fiona me Shrekun i bënd fëmijët ruaz, dhe më të 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dhe më... Jo, se me shqetsuara, nuk e shqetsuara. Dhe më nuk e përqitje automatike. Po, automatike në distanë, dhe më të në tipit pas 2 vitesh ose 3 vitesh. A, e kupto, e kupto. Po, pëse të nga të smojnë gjithmonë ty, e që ditë me... Po, më të ndrygëndi nëse sigur. Jo, unë nuk afrojmë, harroje. Urdo? Nuk afrojmë. Se ta, Bora, do ndrujmë vëndin ta. Që të nga të smosh, t'i biesh më qafë dikuj tjetër, jo, nuk afrojmë. Jeni të reguar të pa besë me mua, sepse unë kam bëri koment për Pemin, dhe ju keni abuzuar në rjetë. Jo, më falë, kur thua ju, më fletë mua në shumës për respekt. Po, për shumë respekt. Falim ti. Dhe do shojmë abuzimin dhe bullizmin që keni përdojnë taj me. Me që është dhe ora policore, duat vë portretin e Ardi Veliu diku, po ku të vë? Në studio? Po. Unë mendoj këtu. Ku? Mes dy topa. Mes, jo, kemi tre, në fakt. Më fakt. Ka vëndet e tjera sa të duash. Do më thënë, ti ke këtë loj konsiderate, që Ardi Veliu është një top. Nuk thash... Unë nuk jam këtu. A mund të iki nga këtë studio? Ose të lutem. Kemi vetëm Fiongo? Po. Na mungon Ylli. Unë nuk në gjitëm do të përshka këtë takave dhe duke qënë se duem të kotuku. Në qovë se vendosim yllin, a mund të djegim Pemën? Në qovë se është kineze sintetike. Oke, atër, jo nuk është kineze sintetike, por në qovë se unë vendos Ardi Veliu në aty, do të ftoj pastaj qunat që të djegim. Për zbavitje, jo për... Po, pa tjetër, pa tjetër. Pastaj, unë kam një... E kam pik të dobë, du... Ardi Veliu. Policinë e shtetit, për njësi. Në përgjithsi. Shkoj ko gja mirë me... Duket për të ju. Ardi Veliu, ma dje, thuet, që kur i arestojnë ta protestusit, me shkop gome ju a bëjnë në trup tatuash për tretin. Po të shovësh, Ardi Veliu, në është ematome. Kele dhe tishën protest, ke marrë ndo një fletë thirje? Jo, për kundra zidej tani, dhe kjo më ka bërë, në dhe më ka shqetsuar, pëse nuk më ka më bërë rendë? Ka që parëndësishëm jam në këtë qytetë, pëse nuk më ka më bërë rendë. Nejse, do bëhemi më serios, sepse do të kemi titull kryesor të gazetave, apo jo? Akoma më serios se kemi fleshin nga Sibora. Pa tjede, për të lajmet e Siborës, tashme janë këthyrë hitë në... Apo jo, për nëse, s'ka në cidë... Po, mërë po, po, lajmet e mija janë këthyrë hitë në abëcënë e mëngjesit. Bas lajmeve do të vinë në studio Tomi Kalanji, cili është temeluesi Big Media Expert, dhe do të në flasi se qëfar kanë kërkuar
më së shumti shqiptarët dhe jo vetëm në internet gjatë kësaj. Çfarë kërkuar ti më së shumti gjatë kësaj periudhe? Ardi Veliu? Jo. Policia shtetit? Jo. Edi Rama? Si të heqim luksin? Çip, çip, çip dhe klon. Jo, jo, si jo. Në Editi, editi, edini ju në fakt si të gatuan. Si të gatuan. Po, se si kërkojnë shqiptarët momenti që ka diçka që nuk ndihen mirë fizikisht dhe kërkojnë një, në Google. Në Google Docs. Kam një ashu mukshus këtu. Këtu. Nëjse, këtu. Do në e shpjegoj Tomi. Pas taj, do të kemi në studio Ana Shpuzën, e cilë është arkitekte, po ka bërë një libër të jashtë zakonshëm, është botuar nga Toena. Tirana 100 vjet, kryeqytet, evolucion historik dhe urbanistik. Në këtë libër shikohet Tirana e dikurshme dhe Tirana e sotme, nëse mund të ketë më këtë emër. Pastaj Linda Karadaku, me që jemi në vigjilje të Krishtlindjeve, do të na paraqes një intervist me i peshkvin e Kosovës, me imzot Dot Gjergji. Është një intervist shumë interesante, aji e ka dhënë për emisionin Balkan, dhe ne ja rëmbyem Balkanit, Linda nuk e di këtë gjë, po do të transmetojmë ne. Do t'ja bëjmë surprizë, me që se jemi në periudën e surprizave të dhuratës. Dhe me që jemi këtu, gjithmonë të Krishtlindjet, nesër, do të kemi një tjetër intervist me arkipeshkun e Tiranës dhe Durrësit, i mëzot Gjergj Frendon, dhe e ke realizu ti bërë. Po. Ishte kënaqësi edhe për mua, në fakt që ta shikoja që gëzon të shëndet plot në radhë të parë, të ndati një eksperiencë për emisionin ton në lidhje me shëndetin dhe si ka kaluar ai peripecit. Për pos, pastaj edhe Krishtlindjeve, duke qenë se. Po mirë, po e shfrytëzove këtë rast për të marrë një bekim me që nuk shkove vetëm. Patjetër, patjetër. Pse ta thon gjithmonë, se çuditë. Atë më pas kemi bërë gjithë këto. Pastaj do të kemi, tani këtu jemi me ty. Po, pastaj. Role me mish dhe salçiqe vudi. Ë, do të jetë shumë interesante. O zoti ma. Do të jetë kjo, do të jetë shumë interesante. Florenca ç'më ke bër? Ë, dhe pastaj do të kesh kimi dhe sallat me finok dhe djath dhe gorgonzola. Okej, okay, unë pasuze e lexova sallat me pinok, djath dhe gorgonzola dhe thash ç'ne e drama edhe në kuzhinë, domethënë, ne, si që e ka finok. I shkon sepse ai është tip i madh, domethënë, finok i madh. Rikthehet këngëtarja Barbana Dini, është shkodrania e mirënjohur, e cila do të bëjë një bisedë sot me Alban Musën alias Shrek.